Kush na kritikon, veçanërisht në këtë vitin e fundit mandatit tonë ka drejt, nuk jemi duke punuar aq sa duhet, por ajo çka duhet them se do të punojmë edhe në mënyrë më intensifikuese veçanërisht pas liberalizimit të vizave dhe marrëveshjes stabilizimit asociimit, ne duhet t'i japim një perspektivë në kuvendin e Republikës Kosovës dhe në gjitha institucionet e zhvillimit ekonomik. Po presim si shumë shpejt të finalizojmë edhe një projekcion, një veçanërisht programor në kuadër politika u qeverisë së bashku me partnerin e koalicionin, në njërën që etapa e ri, cile i ka jep një mundësi shumë të madhe Kosovës edhe në perspektivën e zhvillimit ekonomik të jetësuhet edhe nga institucionet e Republikës Kosovës. Këtu ka të bëj me Kuvendin e Republikës Kosovës dhe me qeverinë e Kosovës, qytetarët presin veçanërisht fushën e zhvillimit ekonomik më shumë nga